I ka shkruar 7 romane në gjuhën italiane dhe ky roman me titullin Shije, ëndrrash në sirtar është romani I dytë në gjuhën mëm në Shqip. Artur Spanjollit, mirë se vjen në një grusht librash me këtë roman për adoleshencën tënde, për Durrësi, një qytet kaq të dashur, për ëndrrat e një brezi, brezit të viteve 90, për dashuritë e para, por me një shije shumë të bukur për liceun artistik të Durrësit. Liceu që tani njihet me emrin Jan Kukuzeli, por dikur ka qenë liceu Mujo Ulqinaku. Është një roman shumë I dashur për ty dhe për të cilin ti shkruan. Një libër të cilin kam dashur gjithmonë ta shkruaj, por që nuk kam pasur as guximin dhe as përgatitjen për ta bërë. Ky është një roman I veçantë për çdo shkrimtar sepse zhbirilon në skutat e kujtesës për të rrëmuar fëmirin dhe adoleshencën e tij. Po. Në radhë parë faleminderit për ftesën. Është një roman që e ndi shumë afër vetes time, domethënë sepse ka lidhje direkt me periudhën e adoleshencës. Edhe pse në këtë roman më tepër, domethënë kam një pjesë është e përbërë nga kujtimet, edhe pjesa tjetër është fiction, pastaj jam I lidhur sepse besoj përveç fëmirisë, adoleshenca është një moment shumë I rëndësishëm për çdo njeri, edhe kam gjetë aty e kam ambientuar në moshën 16 vjeç. Kur isha në liceun artistik në Durrës, dikur quhej Mujo Ulqinaku, pastaj e ka ndryshuar emrin. Bëhet fjalë për vitin 1986-87. Po, është periudha, domethënë periudha e verës, pastaj po me periudhën e verës shkoi me flashback, domethënë shkoi mbrapa në kohë gjatë historisë. Kurse vetë periudha kohore e romanit është nga shtatori deri në nëntor, domethënë të 86-s. Fillimi I vitit tretë shkollor. Ky është një roman shumë I këndshëm, e kam lexuar me shumë mendje, shumë nostalgjik. Për një jetë që tani më ka humbur, për një qytet që nuk ekziston më. Për njerëz që janë larguar nga kjo jetë. Kam pas gjithmonë dëshirë ta shkruaj atë periudhë, po kam pas dy hezitime. E para forma, si do ta shkruaj? Do ta shkruaj në formë kujtimesh apo do t'i jepja një formë, një rrëfim, një fiction, një roman, domethënë, ku përmbledhet brenda edhe fantazia edhe imagjinata. E dyta pastaj duke fol për njerëz që akoma jetojnë, bëhet diçka më e vështirë ai rrëfimi, sepse shkrimtari ka një diçka kur tregon diçka në qoftë se nuk je I sinqert. Atëherë ajo duket për një herësh, sepse ka tre lloje rrëfimesh. Ka rrëfime që tregojnë siç ka ndodhur ngjarjet, ka rrëfime që janë një përzgjedhje mes të imagjinatës edhe së vërtetës, pastaj janë edhe është edhe pjesa e tretë e rrëfimeve që janë fiction. Çdo gjë e imagjinuar bazohet tek imagjinata. Ky është një rrëfim që I ka që të dyja brenda. Domethënë nga situata që unë I kam jetuar personalisht, I kam modifikuar dhe kam krijuar këtë histori pastaj. Jo dhe aq, sepse lehtësisht kuptohet se kush janë personazhet. Ky është një roman shumë I dashur për të gjithë ata dursak, për të gjithë ata tiranës, për të gjithë shqiptarët që dikur vinin në Durrës për pushime. Ju e përshkruani shumë bukur Durrësin në dimër, ku thoni, malli krijonte veç fantazma në breg të detit mes hekurudhës dhe iliris. Tashmë atje kabinat ishin të zbrazura, dyert të mbyllura me zinxhir dhe me dryn të ndryshkur. Rëra ishte e lagësh dhe frynte fort era e vjeshtës, por një qytet shumë I bukur veçanërisht në verë kur gjithçka gumzhimte dhe kur ju shkruani, ishin vitet kur varfëria dukej sheshit, para se të fillonte sezoni I plazhit, fillonte të qarkullonte në qytet malli kontraband, rroba banjo, syze, orë elektronike, letra Gjozi, topa apo kapele plazhi, ishte një lloj tregu I zi. Qyteti ynë me që kishte portin, kishte privilegjin të furnizonte edhe Tiranën. Deti për ne ishte vetë shpirti I verës. Jo më kot kishte dalë shpreja për dursakët, 3 muaj gango dhe 9 muaj lango. E kundërta e kësaj shpreje vlente për Tiranasit. Ata që vdisnin për plazh ishin vetë Tiranasit, të cilët sidomos të dielave dyndishin tek Hekurudha ose tek Iliria. Me tren, me autobus, me motor, ishinim tek Jabenin aty. Me çadra dhe çanta sporti e të tjera. Me thonë drejtën, kthehem shpesh te kujtimet e adoleshencës në formë fragmentare, edhe
kanë ngelur në memorie si një periudhë shumë e bukur. Ndoshta me kalimin e viteve ne tentojmë çik edhe të idealizojmë çik, sa është mosha. Është mosha, do të thonë, kur akoma nuk kemi dalë në jetë, edhe ndoshta edhe gjërat i njohim, shumë gjëra i njohim për herë të parë, edhe emocionet e dashurisë, edhe sensin e vërtet të shoqërisë. Pastaj plazhi për ne dursakët ishte, jo vetëm për ne dursakët, besoj për kush shkonte në plazh ishte diçka e shenjtë, do të thonë. Ne rrinim 3 muaj atje edhe kanë ngel memori ato si gjë, si kujtime të bukura. Edhe si një, domethënë, si një tregim paralel aty, jam kthyer me flashback për treguar çike edhe atë periudhë kohore. Ky roman endet me disa piktakime. Një piktakim tjetër ka lidhje me kujtimet dhe emocionet tuaja për liceun artistik. Ndoshta është një him që ju i keni thurur ati brezit të shkëlqyer, mësuesish, njerëzish që krijuan një brez të tërë artistësh. Dhe ndoshta një nga figurat më të bukura që u keni portretizuar dhe keni vizatuar në këtë roman është ajo e profesorit Nikolet Vasia, ndër të tjerë. Unë kam pasë respekt për gjithë profesorat atje. Gjithë ishin, do më thënë, ishin piktor të talentuar, të mirë, të përgatitur. Por me kalimin e viteve pastaj fillon filtron kujtesa filtron kujtesa dhe mbeten në kujtesë ndoshta ato profesora që ishin më interesant për sytë e mi, edhe një nga këto profesora ka qenë dhe profesor Nikoleti, që më ndiqte nga afër, edhe dargave kur sepse ne bënim edhe dyzhurn atje, një profesor dhe një nxënës, dhe unë kërkoja me insistim gjithmonë doja profesor Nikoletin sepse edhe për një arsye tjetër. Përveç se ai ishte një pedagog, domethënë kishte një oratori që më pëlqente jashtë mase, ai sillte edhe libra arti. Edhe për ne ishin diçka shumë e çmuar, domethënë të shihshim këto librat e artit se ishin si gjysë të ndaluar, domethënë edhe nuk gjendeshin. Ai sillte edhe i shihshim aty, i diskutonim, na flisnim, pastaj flisnim për piktura, për skulpturat, për kryeveprat botërore, edhe bëhej shumë interesante. Ishin pikërisht këta mësues të arteve figurative që me bisedat, me këshillat, herëherë edhe me vrazhdësinë e tyre ju formuan. Po, patjetër. Ju keni studiuar për skulptur dhe për fat keq edhe pse donit pikturën. Doja pikturën, studiova skulptur, pastaj u mora me letërsi. Kam bërë disa ndryshime, domethënë, po në atë periudhë njeriu është në kërkim të rrugës vet. Edhe unë kam pas lexuar gjithmonë. Në fakt, gjatë periudhës liceut nuk kam lexuar, jam marr vetëm me vizatime dhe me skulpturë edhe me gdhendje. Pastaj më mrapa ndollën disa gjëra në jetën time edhe fillova me shkrimin, me poezitë e para, pastaj nga poezia kalova ke tregimi edhe ke proza pastaj. Ju keni përjetuar vitin 86-87 në lice, edhe mandej më pas, por ishte një periudhë ku rreptësia dhe vrazhdësia e diktaturës po vinin gjithmonë duke u rrudhur. E megjithatë, ajo frymë liberalizmi ende nuk kishte shpërthyer. Kjo është e vërtetë, po unë nuk e kam ndier shumë atë presionin e diktaturës, sepse ndoshta është mosha, 16 vjeçare akoma, njeriu nuk është i formuar sa duhet, edhe akoma nuk e kupton çfarë është liria. Po për atë formim që kishim në atë periudhë, bënim gjërat që mendonim se këto gjëra bëjnë çdo adoleshent, domethënë në çdo sistem. Ka një skenë në fund të romanit ku ndihet pesha e diktaturës. Kjo peshë diktature ndihet tek mënyra se si e interpretonit ju ngjyrën, drejtësinë e një pallati, apo mënyrën se si e konceptonit natyrën. Po. Ishit ju doni të ishit të lirë. Po, kjo ta pikturoni detin me ngjyrën që donit ju. Po, sepse pastaj nga fundi unë e kam ambientuar në 86-ën, po ai diskutimi që mbyll librin, diskutimi mes dy bllokeve të piktorëve, domethënë është një diskutim që i përket më tepër viteve 89 para se të binte diktatura. Atëherë, sepse ishin një grup piktorësh të rinj që sapo kishin dalë nga Instituti i Lartë i Arteve në Tiranë, edhe këto me ngulm donin të fusin këtë frymën e ri moderne të pikturës si Shagall, si Picasso, si Klimt,
edhe mundoheshin. Mirë po nga ana tjetër, pastaj akoma diktatura ishte e fortë, akoma ai realizmi socialist, domethënë, i kishte ato parimet e forta, edhe është kjo përleshja, që është më tepër një përleshje konceptuale, mes të rres që don të hyjë, edhe të vjetrës që nuk e lejon bashkë me sistemin, domethënë. Ajo kohë mbetet për ju një ndër më të bukurat e jetës tuaj. Ishte koha e formësimit, e ndërgjegjësimit, por mbi gjitha e asaj përpjekjes titanike dhe luftës për të bërë artist. Po, edhe tani në këto momente që flas, prap nuk gjej kohë më të bukur se sa ajo periudhë, sepse mendoj kur njeriu i zbulon gjërat për herë të parë dhe edhe ka një pasion të veçantë për atë gjë që don të bëj edhe që po përgatitet, ka një shije të veçantë, ajo puna që bënim ne për të bërë artista, ato vizatimet mas dite, pikturat që ose skulpturat që i përgatisim shkollë, se gjithmonë në kolonën zanore të veglave me të cilat luhej pas diteve dhe me të cilat ushtroheshin nxënësit. Po, sepse ajo ishte shkollë muzike. Ne ishim matura e dytë, domethënë për pikturë, që do mbaronim. Edhe kur punonim, artisti ka nevojë për qetësi, domethënë, mirëpo ndërthureshin edhe kolonat zanore të pianove, të oboeve, të sopranot. Do më thënë, shkolla kishe shumë sala, edhe ato punonim, bënin të vetën. Ndërkohë, ne pikturonim në anën tjetër të godinës, edhe ishtim të detyruar të ngjonim, do më thënë, këtë korë të çrregullt. Ngjarjet zhvillohen në kapërcyel të viteve 90, pra në prag të shembjes së regjimit komunist, dhe aty ndodhe dhe metamorfoza e shumë prej atyre studentve të nxënësve të liceut. Pjesa më e madhe e tyre nuk u bën dot kur artist ose e braktisën artin dhe ju shkruani. Vite më vonë kur sistemi kishte ndryshuar, artistët i braktisën pikturat dhe filluan të merreshin me tregti, ndërtime, biznese të vogla. Blinin, shisnin, hapnin dyqane, iknin jashtë shtetit për punë. Atëherë ekonomia e tregut dukej sikur i kishte shtrënguar prej gryke artet e bukura. Njerëzit jo vetëm që nuk pyesnin më për arti libra, por niveli kulturor i vendit kishte rënë krejtësisht. Edhe ju në një farë mënyre e braktisët, u larguat pas 90-s në drejt Italisë, në Firenze, aty ku jetoni dhe sot e kësaj dite, prej 32 vitesh. 32 vite, po. Ikja ime pastaj kishte lidhje me një ekzigjencë time të brendshme, për të rritur, për të kulturuar, për të arsimuar jashtë shtetit, për të pasuruar. Po kur kam hik pastaj kam hik me dëshirën për të bërë shkrimtar, për të studiuar dhe për shkruar italisht. Ashtu siç pata shumë transformime nga skulptura, ke poezia shqip edhe ke tregimet shqip, pastaj vendosa të braktis shqipen dhe fillova të shkruaj italisht. Po para se të filloja të shkruaj italisht, thash të marroj shkollën një herë, të marroj universitetin. Dhe studiova për gjuletërsi. Studiova për gjuletërsi, edhe fillova të shkruaj, masi marrova shkollën, fillova të shkruaj pastaj në gjuhën italiane. E bëra ciklin, pastaj gjatë Covidit ju ktheva prapë Shqipës. Është si shumë interesant ky moment i Covidit. Ju ikët nga Shqipëria, Shqipëria asnjëherë nuk iku prej jush, por vetëm në 2020-ën ju kthyet pas 7 librave në italisht shkrimit në gjuhën shqipe. Çfarë zgjoi në atë periudhë pandemie dhe mbyllje totale këtë rikthim të gjuhës amtare? Kjo është pyetje shumë interesante. Çfarë procesi ndodhi tek ju? Pyetje shumë interesante. Unë mendoj se kur shkova në 92-shin, shifsha para vetes një proces që duhet ta bëja patjetër. Procesin e njohjes gjuhës italiane edhe shkrimit në italisht. Gjithmonë për historitë kam pas shqiptare, nuk kam ambientuar, shumë pak libra kam ambientuar jashtë shtetit. Edhe si duket e bëra atë ciklin tim, pastaj vjen natyrale që ke mua erdhi natyrale që të filloja të rishkruaja shqip. Edhe mu desh punë, sepse ndërkohë kisha harruar shqipën. Mu desh lexoja shumë romane shqip. Edhe e kam përmirësuar gjatë shkrimit, domethënë në mënyrë graduale shqipën, sepse në fillim vinte një shqipe pak e çuditshme, domethënë me
me një gramatikë italiane, me fjalë, domethënë që nuk lidheshin mirë. Edhe për këtë punë më ka ndihmuar shumë edhe Mira Meksi, sepse ajo I lexonte shkrimet e para të mia shqip nga ana gjuhësore, po edhe nga ana letrare, sepse dihet që ka një nivel shumë të lartë, domethënë letrar. Edhe kulturor. Ju ka bashkuar miqësia, por edhe dashuria, ndoshta për Markezin? Për letërsinë dhe për Markezin, po. Edhe pastaj besoj se me këto librat e fundit kam arrit një shqipe të mirë, domethënë. Edhe kam qejf të vazhdoj me shkrimet në gjuhën shqipe. Si është emigracioni për një artist, për një skulptor apo shkrimtar? Brenda jush nuk u thye shpirti I krijimtarisë? Edhe pse jo gjithmonë emigracioni arrin ta shpërfaq njeriu ashtu siç duhet. Po. Edhe këtu kam qenë me fat, domethënë, kam fati im ishte se isha në Firenze, edhe aty pastaj mund të jetoja duke qit pikturë, nga që vim shumë qytetin e artit, të kulturës, të dantës. Edhe kam pas shumë fatra bashkë, edhe fakti që kam jetoj në qytetin e dantës, edhe ky është domethënës. Një nga 5 gjenitë e letërsisë botërore ka jetuar në Firenze, është formuar në Firenze dhe është shumë stimuluese kjo fakti, do më thënë, që kaloi në për rrugica, ku edhe në Firenze nuk ka ndërshua si gjo që nga koha Dantes. Të njëjtat ndërtesat, njëjtat rrugica. Për fat të keq, këtë nuk mund ta thoni për Durrësin. Jo, Durrësi ka ndërshua. Çfarë ndjeni kur e shikoni Durrësin sot? Kaq të transformuar, jo gjithmonë për mirë. Nuk më ngjall emocione, ndjehem si i huaj, sepse ne emigrantët, domethënë, që kemi një që kemi dy botë tani, ndjehemi të huaj aty në Firenze, jashtë shtetit, po ndjehemi të huaj edhe brenda vendit, domethënë. Jemi më të pasur nga një krah, sepse kemi dy eksperienca që i kemi akumuluar brenda vetes. Si eksperiencën shqiptare edhe eksperiencën jashtë shtetit. Mirë, po nga ana tjetër identiteti jon sikur është dyzuar, domethënë. Edhe Durrësin e sotëm nuk e njoh fare. Nuk e njoh si pjesë timen, veç disa fragmenteve nga Volga, për shembull ai bulevardi që ka ngel një lloj. Po pjesa tjetër është edhe Betit që vazhdon të mbetet dashuria juaj. Po, patjetër është vetë detit frymëzon, domethënë, me atë qetësinë, me atë pafundësinë, me ngjyrat është. Zoti Spanjolli, ju shkruani se provoni intensivisht dy ndjesi të forta nga fakti I të qenit shkrimtar, mallkim dhe lumturi. Flisni për dy paralele të cilat shpesh përplasen me njëra tjetrën. Po, janë të dyja këto, kryqëzohen bashkë. Është mallkim, e ndjesi mallkim sepse është një profesion ku ti në radhë të parë herë duhet ti do kërkosh të vetvetja. Do më thonë, gjërat më të thella, më intime, ti do në t'i nxjerrësh në pazar, thonë në formë thjesht. Edhe nuk është e thjesht kjo gjë që tregon gjërat intime, se unë nisëm kam atë venën autobiografike kam shumë të fortë në përshkrimet e mia. Pastaj është mallkim se edhe nga ana ekonomike letërsia nuk është se ka një shpërblim të madh. Për mundimin, për lodhjen, edhe për atë energjinë që unë harxhoj për të krijuar një libër, mund të bëj piktura, mund të shes, domethënë, për një sasi të konsiderueshme lekësh. Unë nuk e preferoj, e lej më njan pikturën, edhe merre me librin duke e ditë që do nxjerri shumë pak të ardhurat materiale. Kjo është një pjesë e mallkimit, për shembull, si se shofur. Dhe unë dua të lexoj. Kurse nga ana tjetër është lumturi sepse nuk ka kënaqësi më të madhe se sa të shkruash një vepër letrare, për si se shofur. Çdo emocion, thoni ju, ka një sensibilitet të vetin dhe original, të papërsëritshëm, të pandryshueshëm. Çdo artist vulos me forcë kohën e tij, të papërsëritshme, të pazëvendësueshme. Ndaj kam fatin ta them, ta shpreh emocionin tim si nëpërmjet fjalës, po ashtu edhe nëpërmjet ngjyrës. Mungon muzika.
Janë dy forma... Në këtë libër muzika nuk mungon, është e shoqëruar, ka një kolon zanore me shumë këngë të mesit të viteve 85 deri në 90-ën. Po, sepse edhe pse nuk krijoj muzikë, nuk njoh asnjë instrument dhe nuk shkruaj muzikë. Po, brenda meje muzika, domethënë, është një komponent shumë i rëndësishëm. Jo kur shkruaj shumë, por kur pikturoj, për shembull, pa muzikë nuk arrit dot pikturoj. Edhe janë porcione tingujsh të përditshëm që duhet i gëlltis patjetër sepse më ndihmojnë, është më stimulojnë për të krijuar, domethënë. Kështu që brenda meja është e rëndësishme muzika, po si krijues nuk jam krijues që kam të bëjë me tingullin. Ju i përkisni atij brezi shumë ëndra të cilit mbeten në sirtar. Po. Ndjeni keqardhje për këtë? Ai titulli original ishte Shije, ëndrrash në kafaz, siç e kisha imagjinuar. Kafaz duke menduar i çikat e sistemin e mbyllur, edhe kjo Shije, ëndrrash ishte brenda kafazit. Mirë, po nuk më pëlqeu çika ajo fjalë, më duket çika e rëndë edhe limituese, domethënë kafaz, edhe Shije, ëndrrash në sirtar merr një ngjyrim i çik më poetik, mendoj. Duhet i kthehemi edhe një herë liceut ku ju u formësuat. Çfarë ndodhte brenda atyre mureve ku kishte kaq shumë jetë, ku konsumoi kaq shumë art dhe ku ju ende nuk ishit të vetëdijshëm për misionin që kishit në jetë, për dëshirat e mëdha dhe për atë që do doni të bëhesh në jetë? Gjatë liceut unë kam jetuar me dy segmente, domethënë në mëngjes deri në orën 12 ne bënim lëndët e përgjithshme, që ishim të gjithë nëpër klasa, bënim matematikë, kimi, fizikë, edhe lëndët e tjera, ku ishim të gjithë bashkë dhe kjo ishte ishin orët më akademike, më strikte. Mirë, po pastaj bënim pikturë. Po, ajo që më të shlironte dhe më jepte më tepër ishte se shkoja në shtëpi, haja drek, pastaj kthehesha prapë në orën 2:30, edhe rria deri në 7:30 8 darkës, domethënë në shkollë. Kjo ishte ajo shkolla e vërtet. Kur vet unë bashkë me mua edhe nxënës të tjerë, jo të gjithë, vinin tek tuk mund të ishim ja 10 vet që vinim edhe mbasdite. Atëherë këtu çliroheshim, edhe profesorat kur vinin mas dite, ose qëllonin aty, ose vinin për të na ndjekur. Këto ishin orë që ne i bënim ekstra, sepse na pëlqente puna dhe merreshim edhe mas dite pastaj po me atë punë. Këtu pastaj ishte ajo krijimtaria e vërtet, si thua, ose shtysa kryesore për t'u përgatitur. Unë dua ta mbyll me një pasazh shumë të bukur të këtij libri që e përsëris dhe një herë kam lexuar me shumë kënaqësi. Më pas gjëra të tmerrshme ndodhen në qytet dhe jeta na shpërndau kudo nëpër botë. Gjithkush rendi drejt fatit të vet dhe e harruam disi atë kohë. Por me kalimin e viteve, mendja her pas here, si ata trenat e pasmesnatës që ndalonin nëpër stacionet bosh të periferive, ndalej krejt natyrshëm te kujtimet e largëta të liceut. Ndoshta ajo ishte koha më e bukur e njeriut. Pra, njëftes për lexim për Shije, ëndrrash në sirtar nga Artur Spanjollit. Faleminderit që ishit në një grusht librash. Faleminderit për intervistën.